ta nisnim me një koment të secilit prej jush për një çështje që në fakt u bë çështje ditët e fundit. Arrestimi në Elbasan i avokatit Bajrami, një reagim i madh publik, sidomos një ngjarje që vjen në një kontekst shumë delikat pas asaj që ndodhi në gjykatën e apelit pak kohë më parë, ngjarja e rëndë me gjyqtarin e ndjer Astrid Kalaja. Nisim me Dash Sulën, meqense ke background edhe si prokuror. Sigurisht u shpreh keqardhje për ngjarjen. Dhe çdo ngjarje e cila ndodh kuptohet edhe në politikë dhe në sistemin e drejtësisë, nuk është se krijon një imazh të mirë për vendin dhe për kuptimin ose mesazh që jep shoqërisë. Por gjithsesi un kam një këndvështrim timin që them që edhe drejtësia është e pamundur të shkputet nga ky ambient i kontaminuar, nga ky ambient toksik ku jetojmë sot ne si shoqëri. Duke patur parasysh po themi dera e fundit e përplasjes së gjithë shkaje, të gjithë konflikteve, edhe konflikteve të, po themi, përdor termin e krahasues të dy bashkëshorëve që kanë 50 vite bashkë në derë të gjykatës kur kanë mosmarrëveshje përfundojnë. Që do të thotë në dyrë të drejtësisë. Që do të thotë është pushteti i fundit, fundori, i cili ai jep zgjidhje problematikave të cilat ka gjithë shoqëria. Që do të thotë edhe dy pushtete të tjera, qoftë legislativi, qoftë ekzekutivi, janë pushtete të cilat shpesh herë prodhojnë problematika, prodhojnë padrejtësi, ose po themi që mos pajtueshmëri nga palët apo nga individi caktuar apo nga grupi interesi caktuar, të cilët drejtohen gjyqësorit. Pra ti thua që janë të justifikuara këto probleme, marrshkas nga rrethana dhe tjerë etj. Jo, unë nuk do të them këtë. Jo, unë nuk do të them atë. Unë do të them këtë, që të jesh në krye në një detyre, të krye në një funksioni, kushdo qoftë në pushtetin legislativ, qoftë pushtetin ekzekutiv apo drejtësisë, do duhet që minimumi do duhet të kesh një etikë normale flasim, po sigurisht duhet një etik akoma më superiore, por do të kesh një të thësh qelik, nerva qeliku të sigurta si njeri, si person, si gjykatës, si prokuror, si avokat dhe kushdo. Je dakord me përkufizimin që po artikulohet shpesh kohët e fundit, jemi kthyer në Republikë Prokurorësh? Dgjoj. Absolutisht jo. E them këtë jo për shkak të solidaritetit si ish prokuror për 15 deri në 2005 para se të hyja në politikë. Por ka një gjë. Pushteti i prokurorëve është një pushtet të cilët nëse do duhen që dy pushtetet të tjera në momentet caktuara me një projekt ligj që iniciohet nga qeveria, nga ekzekutivi dhe që përfundon në legislativi, që do të thotë, për përdor termin, shkrihet gjyqësori, tërësisht, që jo se do ndodhi kështu, kupton, por që do të thotë që janë dy pushtete të tjera, sidomos pushteti legjislativ, ai i cili e kontrollon dhe jepet llogari nga ana e gjyqësorit përpara legjislativit. Mos harrojmë që është edhe reforma në drejtësi, e cila u krijua, ka krijuar një problematikë jashtëzakonisht të madhe për sa i përket qoftë evadimit të çështjeve, qoftë dhënies së drejtësi, nëse përpara se të bëjë reformën e drejtësi, po themi koha maksimale, po e jep maksimale 3 deri në 4 vjet mund të ishte maksimale gjithë shkallët e gjykimit, duke pas parasysh edhe rikthimin e çështjeve në apel apo shkallë parë, ndërsa tani janë arritur me 3 fishin apo 4 fishin e viteve të marrjes së drejtësi. Që do të thotë kjo ka arritur një tension aq të madh, vetëm nga pikpamja thjeshtë formale, organizative e numrit shumë të madh të çështjeve penale dhe civile për të evaduar, që do të thotë presioni është i përditshëm tek prokurorët dhe tek gjyqtarët dhe tek avokatët, të cilët janë përdoren mekanizme të ndryshme të mos funksionimit normal të një procesi penal apo një procesi civil. Shumë shkurt më përgjigj kësaj për të kaluar më pas ke Bledi. Një avokat penalist këto ditë dëgjova që tha se reforma në drejtësi nuk ka dështuar, por nuk pati sukses. Je dakord? Për mua shkurt është kjo që do duhet të kishte reformë, pa diskutim. Pse do ta them? Do të them dy fjalë dhe pa më keq kuptuar edhe ju si media, që pa të arritur punën në të drejtë, që nuk mund të thuash një fjalë të pisët, që gjyqtar, prokuror, për të shkuar në gjykatë lartë apo gjykatë shtetësuese duhet paguajë 300.000, 500.000 euro në një periudhë caktuar, nuk them as periudhës tanishme të ndjerit nishani, nuk po përmend se në periudhën e kujt,
as në periudhën e sotme, sepse tani kemi situatë tjetër me mënyrën se si bëhet emërimi i gjyqtarëve dhe prokurorëve, por transferimi i prokurorëve 50.000 euro, transferimi i gjyqtarëve 100.000 euro, nga një gjykatë në gjykatë tjetër, që do të thotë kisha arritur niveli i korrupsionit, flasim brenda gjyqësorit në radhë e prokurorëve dhe gjyqtarëve të sistemit, nuk po diskutojmë asaj të korrupsioni i marrjes së rishfeteve, të korrupsionit në çështjet penale, për çështjet civile me palet. Dhe ky problem, pra, sepse ne jemi një shoqëri të cilët nuk është se nuk del asgjë këtu në vend. Pavarësisht që mund ta aprovosh ose nuk mund ta aprovosh, por ma perceptimi i parë, edhe informacionet dhe indicet janë shumë serioze që i krijojnë një situatë kaq e tillë. Tani do duhet, a u bë mirë? Unë nuk them që është bë mirë. Pse s'është bë mirë? Do të jap vetëm dy argumente të shkurtë. Një e para, janë larguar prokurorë dhe gjyqtarë, të cilët nuk do duhet largoheshin nga sistemi për shkak të vettingut që ka ceduar vettingu po thua. Tash një pjesë ka ikur që duhet ikshin, që themi qartë. Por nuk kanë ikur edhe një pjesë që s'duhet ikshin, dhe kanë ndetur brenda sistemit dhe disa prokurorë dhe gjyqtarë të cilët nuk duhet ishin. Kaq mjafton për ta bërë pis procesin. Sa është numri, nuk them që është rezultante negative e largimit të tyre, por largimi ka qenë pozitivisht për të larguar një pjesë mirë, por një pjesë kanë ikur për gjëra të cilët nuk duhet të ikshin nga sistemi i drejtësisë, sepse kanë treguar integritet. Do të ishe prokuror në këto kohë. Bled, për ngjarjen e Elbasanit, një rast i paprecedent, i shumë diskutuar, çfarë po ndodh brenda sistemit, po gëlon? Shiko, ngjarja e Elbasanit vjen në kuadrin e një seri ngjarjesh të cilat po tregojnë se drejtësia nuk po i përgjigjet më asaj që duhet të jetë. Pra, një drejtësi e pavarur, e paanshme dhe efektive po të duash. Problemi i drejtësisë është që ngjarja e Elbasanit vjen vetëm pak 2 javë pasi në sallën e gjyqit u vrarë një gjyqtar. Pra ngjarja e reformës në drejtësi është produkti i një presioni dhe një dhune që drejtësia ushtron tek të gjithë, ushtron tek avokatët, ushtron tek politika. Nuk e jep fare tek qytetarët. Dhe këto janë të gjitha momentet ku njerëzit që marrin vesh dhe që drejtojnë duhet të kuptojnë diçka, që kjo është një sistem i cili pora besimi tek drejtësia ka rënë shtet. Dhe unë mendoj që jemi në këto përmas, në këto prerogativa të një drejtësie që dështoi pas premtimeve të mëdha, se do të jepet drejtësi për gjithë, dhe që tashmë ka përfunduar vetëm si mash dhe si mekanizëm presionit tek ata që e zotrojnë. Po shumë e çuditshme sepse në mas shqiptarët nuk besojnë fare tek drejtësia, vonohen me vite gjyqe dhe tjera kemi parë këto ankesa, nga ana tjetër del shumë e lartë vlerësimi për kur vjen puna tek SPAK-u. Pra se brenda se një dëzgjë janë këto institucione drejtësie. Si shpjegohet kjo? Po vjen sepse ne jemi një shoqëri që jemi mësuar me nocionin e gjyqeve publike dhe gjyqeve popullore. Dhe sot SPAK-u është mishërimi i drejtësisë popullore dhe jo i drejtësisë efektive. Sot SPAK-u është mishërimi i Republikës së prokurorëve dhe jo mishërimi i prokurorëve të Republikës në shërbim të qytetarëve. Pikërisht për shkak të kësaj gjëje, pra qytetarëve shqiptarë ose shqiptarëve për shkak të trashëgimisë që ne kemi patur, në mos gjatë regjimit komunist, ku gjyqet zhvilloheshin në emër të popullit. Kjo gjë është implementuar për mendimin tim për interesa politike edhe tek kjo reforma në drejtësi. Dhe sigurisht që qytetarët shqiptarë gjithë frustracionin që kanë me pronën, gjithë frustracionin që kanë me mosmarrjen e shërbimeve, gjithë frustracionin që kanë me gjithë denoncimet që bëhen me korrupsionin, të shohin dënimin e një zyrtari apo një zyrtari të lartë, për kjo sjell një lloj satisfaksioni, pavarësisht se nuk prodhon asnjë lloj rezultati për jetën e tyre, sepse me qira fjalët tek lufta dhe korrupsioni. Ndoqë me kujdes raportimin e zotit Dumani në komisionin e ligjit. A di që në vetë raportin e tij, jo në deduksionin logjik të gazetarëve, por në vetë raportin e tij e di çfarë thotë? Edhe pse kemi bërë një seri operacionesh për të goditur korrupsionin, korrupsioni jo vetëm që nuk është ulur, por madje është rritur. Pra, vetë zoti Dumani praktikisht pranoi dështimin e veprimtarisë kryesore të SPAK-ut, që është lufta kundër korrupsionit. Sepse lufta kundër bandave mirë keq në Shqipëri është bërë. Është bërë dhe në 99 në 2000-shin, ku janë dënuar bandat më të egra të kohës, është bërë dhe në 2005-2009 apo zoti Sula, dhe është bërë në mënyrë efektive, dhe madje edhe prokuroria e krimeve të rënda që funksionoi deri para ngritjes së SPAK-ut, për mendimin tim ka qenë prokurori shumë operative dhe shumë rigjide në raport me luftën kundër krimit. Ajo që ishte e pandëshkueshme dhe kultura e pandëshkueshmërisë ka qenë korrupsioni.
Dhe ne ngritëm një strukturë posaçme e cila do godiste edhe korrupsionin. Dhe pyetja është, si ka mundësi që mbas 3 viteve, po themi, sepse është marrë ky 3 vjeçar si një operacion i mirë i suksesshëm përkundër korrupsionit. Si ka mundësi me gjithë këto suksese që pas ka Spaku dhe me këtë perceptim të lartë që ka publiku tek Spaku, në vend që frika ndaj goditjes së drejtësisë, jo vetëm që nuk është ulur, jo vetëm që nuk është nuk ka ndjeshmëri fare, por kundërzi korrupsioni është ulur. Do të thotë që korrupsioni dhe puna e Spakut nuk është një punë e pavarur, është një garanci për ata që janë në pushtet, që ata që dënohen janë ata që nuk do ai që për mendimin tim instrumentalizon Spakun, që është Edi Rama. Dhe sigurisht kur ti ke garancinë dhe mbështetjen e Edi Ramës për të bërë korrupsion, ti mund vazhdosh ta bësh të sepse ti nuk do goditesh. Dhe ka raste, e di kush është rasti më emblematik se si kur ti shërben dhe je me Edi Ramën, dhe ti kur nuk je me Edi Ramën goditesh dhe kur je me Edi Ramën goditesh, janë 2 raste. Erion Veliaj nga njëra anë dhe Olta Xhaçka nga ana tjetër. Erion Veliaj sot është në burg dhe mirë t'i bëhet, sepse qembirqeni është, sepse është njëri i keq që i ka bërë keq Tiranës dhe u fut në burg. Po për çfarë u fut në burg? U fut në burg sepse sipas hetimeve ka pasur abuzime me fondet, pavarësisht se si shkuan dhe çfarë u bën. Nga ana tjetër, zonja Xhaçka, e cila është protezhe dhe është njëri që ka firmosur për llogaritë e Edi Ramës, Limionin, Portin që keni shkruar edhe ju si portal me të drejtë dhe shumë mirë keni bërë, sot jo vetëm që nuk është në hetim, jo vetëm që u mbyllën çështjet, jo vetëm që për pronën e Olta Xhaçkës bëri i burg ish kryetari i Bashkisë Simares, por sot Olta Xhaçka është prapë deputete. Dhe vetëm këtu ti mund ta kuptosh se si kjo drejtësia që zoti Dash do ma kundërshtojë pas pak, nuk vepron për të vendosur standardet e pandëshkueshmërisë, por vepron vetëm për të vendosur standardet e diktimit që vjen nga zoti Rama. Dhe kjo është dëmi më i madh që shumë shpejt edhe ajo 0.3% i reformës siç quhet Spaku do ta psojë edhe ajo për shkak të këtij lloj instrumentalizimi dhe keq përdorimi dhe shpërdorimi në dëm të besimit publikut dhe të interesit publik. Po, më shumë se kemi hyrë në garën për kreun e ri të Spakut, sepse Dumanit i mbaron mandati tani në 10 orë, janë kanë të kandidat në garë. A mendoni ju se do të ndryshoj diçka, të paktën në këtë kontekst që parashtruat ju për shembull? Apo një pemë që rritet e shtrembër, një pemë që ushqehet me helm, nuk mund të jetë. Leadershipi është i rëndësishëm. Pikërisht pra, dhe unë po them edhe herë tjetër, një pemë, sepse aty nuk është vetëm drejtori Spaku, aty janë edhe BKH-ja, aty janë edhe prokurorët e tjerë që kanë një lloj pavarësie. Problemi është që pema që është mbjell është krahasitur e para punës dhe ndërkohë injeksionet që i bën ato janë injeksionet të cilat nuk e lën pemën të prodhoj fruta për të mirën e të përbashkët. Prodhon vetëm ca fruta që i duhen atij që e kontrollon, dhe pjesa tjetër është një pemë e helmatisur dhe çdo që të vësh ti, sado që ti vesh gjethe pemës, sërish pema në rrënjë është e prishur te kaqja. Dhe për mua kjo pemë, nëse nuk rishikohet, dhe jo vetëm pema e Spakut, por e gjithë ngrehinë e drejtësisë, mendoj që këto që jemi duke parë sot do na duken lule mbas një viti, se mos e dhën Zoti se çfarë do na shohin syt nga sot e në vazhdim. Jo, zoti Sula mendon ndryshe. Unë e di që ai vlerëson në mazhorancë strukturën e Spakut, por thotë që patjetër që ka edhe aty element një korrigjim të korruptuar. Të fundit dhe mbylla me gjithë respekt. Unë nuk e kam me individu, unë s'kam asgjë personale me Altin Domar. S'kam pas ndonjë punë me prokurorë, mund të ketë njerëz që kanë punë me prokurorë. Unë as kam punuar as u rrej as unë jam i shqetësuar për atë që është produkti final. Unë jam i shqetësuar sepse dhe unë si shumë qytetarë kam shqetësuar që ndoshta ky Spaku vërtet do bëj drejtësinë, vërtet do uli normën e pandëshkueshmërisë dhe normën e korrupsionit. Po kur vetë kreu i Spakut, një nga këto njerëz që i cilësuar si më i suksesshëm i Spakut, thotë që mbas 3 vitesh punës time, korrupsioni edhe pse unë e kam goditur, jo vetëm që nuk është ulur, por është rritur, atëherë këtu ka një problem konceptual, që ose kanë fajin prokurorët, ose ka fajin sistemi. Unë besoj që ka realisht fajin sistemi, siç besonte dikur zoti Ram, që është sistemi që deformon dhe devijon punën e individit që punon në të. Pra, hajde bëjmë një debat, një diskutim, që është i shëndetshëm për gjithë, a duhet apo s'duhet rishikuar sistemi i drejtësisë. Nuk po them të shemi mas ta mbyllim Spakun, por që tregojmë, por që simptomat që të përmenda rastin, por që të përmenda brenda të mazhorancës, nuk po merren fare që u përdor për të goditur opozitën, por brenda mazhorancës tregon 2 standarde. Një standard për Erion Veliajin që është njeriu që nuk është më njeriu i Edi Ramës, ai e shikonte si kundërshtarin e tij politik. Dhe një standard tjetër për Pulën që është Olta Xhaçka, që në fakt kokorit vetëm sa herë i thotë Edi Rama. Dhe si funksionon drejtësia për njërin, funksionon drejtësia për tjetrin, është thjesht për të kuptuar që kjo drejtësi nuk është më e pavarur dhe nuk është më jashtë kontrollit. Sula? Tani është shumë lehtë
për të folur dhe të ngeli gjithë faji se tash pushteti fundor është drejtësia. Po marrim rastin konkret të SPAK-ut, me që është ngrit apostafat për luftën ndaj krimit organizuar, trafikimit dhe të korrupsionit në nivele të larta. Unë nuk mund të pretendoj absolutisht që të them që SPAK-u është niveli maksimal të gjithçkaje dhe të arritjes së rezultateve perfekte. Por kur s'do ta marrnoja që SPAK-u ka dështuar, por kur nuk do ta paranoja që pushteti legislativ dhe pushteti ekzekutiv sot apo dje apo nesër është më i mirë se sa pushteti gjyqësor dhe në rastin konkret në aktivitetit të SPAK-ut. Pse e them këtë? E them këtë sepse deri më sot, po të shikosh, po të hetosh, ose të bësh një hetim, po themi, të detajuar në lidhje personale për anëtarët e SPAK-ut, prokurorët apo gjyqtarët, nëse ka problematik mund të ketë me gishtat e dorës ose me 1 ose në 2 ose në 3 maksimumi, po themi, ndërsa në politikë, në pushtetin ekzekutiv dhe në pushtetin legislativ dhe në politikë të rësi ka problematika jashtëzakonisht mëdha dhe njerëz të korruptuar shumë. Dhe tani, çfarë mund të bëj SPAK-u në një kohë që ashtu bë ligji? Po ju them vetëm një detaj. Kur bë ligji në 2016-2017 që filloi reforma e drejtësi, SPAK-u nuk i lanë një mekanizëm të veçantë, për shembull për rastin e policisë shtetit të dekonspërimit. SPAK-u është e pamundur që të vej të ndjekë një individ apo një politikan, të cilët mos e marrin vesh pushtetin ekzekutiv, që është policia e shtetit. Të cilët dekonspërohet dhe të cilët mund të japin sinjale që po përgjohet, apo kemi në vëzhgim apo raste të tjera. Pra, këtë gjë politika e bëri me qëllim duke mbajtur të varur SPAK dhe pa krijuar një nuklë specifik të veçantë që të kishte të veçantë në ngrimin në survejimet, në gjithçka. Iku kjo punë. Vazhdojmë te. Të tre jemi në një moshë që e kemi ndjekur, ti je shumë e re sa ne të dy, po të kesh parasysh periudhën viteve 90, me gjë raste të politikanëve, të qoftë dhe kryetarëve të komuneve, që po themi nivelit më të ulët pushtetin ekzekutiv, por që janë një funksioni, që të ishin përpara drejtësisë në mënyrë të drejtë për drejtë ose disa herë ose në shumicë. Sot tani është e drejtë, është e padrejtë procedimi për Sali Berishën, për Ilir Metën, për Ion Velin, për zëvendës kryeministre shumë figura të tjera të larta që nuk konceptoheshin edhe në perceptimin qytetar, edhe unë vetë me njerëz të mi që thonë është e pamundur që të dështoj SPAK-u nëse nuk shkon përpara përgjithësisë kryetari i Bashkisë së Tiranës si njeriu për incenerator, si njeriu për korrupsionin, sepse merren vesh tu jetojmë. Ishte të lutem. Kjo i mbulon gjitha. Jo, nuk thashte. Po kjo jo, unë s'do të them këtë. Po s'do të them këtë. S'do të them këtë. Unë do të them që mirë sepse po të vazhdote, se nëse kujtohet, një herë thoshin pse merret me arkën e peshkut SPAK-u. Për një rast. Pse merret me këtë nivele, pse merret me godin nivele lartë. Miqtë mi, duhet ta harrojmë të gjithë, paktën për Shqipërinë, për Ballkanin, deri diku për Europën, do mos thonë një herë që mos prit që sot të jetë përpara drejtësisë kryeministri. Kushdo qoftë emri, Edi Rama, Sali Berisha, Blet Koka, Dasula apo tjetër në funksion. Që do të thotë, e rëndësishme kush është? E rëndësishme është që nesër, mbasi kur bëhet ish thua ti. Po ish. Flasim për sepse është Republikë kryeministrore, pothuajse. Nuk jemi parlamentare, që të jemi qartë, pavarësisht që ne kemi republikë parlamentare sipas kushtetutës, por funksionet dhe të gjithë kompetencat dhe të gjithë fuqia është kryeministrore, është e pamundur. Por ama ka shumë rëndësi që figura nën kryeministri, kushdo qoftë dhe ish dhe aktual, edhe ministri këto janë në hetimin dhe në procedim. Mos harroni që është shumë e vështirë që të bësh një dosje penale, të bësh hetimin e një politikani apo një figure të lartë të shtetit. Pse? Presioni është i jashtëzakonshëm mediatik në gjithë format e mënyrës. Mos harroni që drejtësia, qoftë prokurorët, qoftë gjykatësit, flasin vetëm me akte. Nuk ka mundësi si puna politikanëve që të ketë një koras më mbrojtje në kuptimin publik të opinionit dhe të folurit në parlament, të folurit në media, në shtypje gjithçka tjetër, që mund të ketë 10, 20, 100 për shembull siç është një kryeminist apo siç është një kryetar opozite apo siç është një kryetar partie që ka të gjithë elementet, domethënë që çdo ditë të dalë, çdo orë, çdo javë, çdo ditë të ngrej flor, gjithçka situatën për rastin e vet, nëse prokurori edhe kur flet vetëm në ditën e gjyqit aty me aktet. Ka që edhe gjykatësi vendimin. Por ama
balta që hidhet për dishmëri nga ushtarët, më do të themi ushtarët të shefit, është më e madhe. Dhe këtu krijohet perceptimi pastaj që gjithçka probleme kanë këto. Në një kohë, po them përsëri, që nuk është se ka arritur suksese maksimale Spaku, por rruga është rrugë e sigurt. Pse është rrugë e sigurt? Për sa kohë që politika, qoftë ekzekutivi sot që janë në fuqi, edhe legislativi, mundohet me gjithë format e mënyrat për ta kontrolluar, për të bërë gjë, jo se nuk ndikon, që të jemi të qartë, jo se s'ka element brenda Spakut të GKO-s, të cilët bëjnë lojën e majorancës, pa diskutim, por ama jam i sigurt i bindur që pavarësisht gjithçkaje, rruga do të jetë një rrugë që cilët do shpëtojnë.